dita e sotme na dëshmoj që një dhimbje dhe një plagë e thellë në shoqërinë tonë, sikurse edhe në shoqëri të tjera të botës, akoma vazhdon të jetë prezente. Dhe ajo është dhuna mbi bazë gjinore, e cila fatkeqësisht rënjët i ka në pabarazin, e cila për një kohë tepër të gjatë ka qenë prezente në shoqërinë tonë. Dhe nuk ka mënyrë më të mirë për të luftuar këtë fenomen të tmerrshëm dhe këtë trend të tmerrshëm të vrasjes së grave, këtë trend të femicidit, sesa në qoftë se të gjithë i bashkojmë forcat. Dhe nuk ka mënyrë më të mirë sesa të dëgjojmë zërin e rinisë sonë, se si t'i rrisim përpjekjet, si t'i bëjmë më efektive të gjitha hallkat e institucioneve tona, edhe të sigurisë, edhe të drejtësisë, dhe si të sigurohemi që gratë të dëgjohen, vajzat të dëgjohen, të jenë pjesë e çdo vendimmarrjeje, të fuqizojnë strukturat e sigurisë, të cilat pastaj i përgjigjen nevojave të qytetarëve, dhe të fuqizojnë edhe institucionet e drejtësisë që kanë detyrimin primar që t'i mbrojnë qytetarët dhe t'u japin atyre mbrojtjen gjyqësore të drejtave siç parashë kushtetuta jonë.